familje e luftëtarit të lirisë Ramiz Kabashi. Të nderuar bashkëluftëtarë, të nderuar shokë, dashamirë dhe të gjithë ju të pranishëm, sot dhëmbja dhe mërzia ju ka kthyer edhe një herë familjes së Ramiz Kabashi. Për sot, po ashtu familja e Ramiz Kabashi duhet të jetë krenare që e ka pasur një njeri të tillë të idealit. Sot edhe neve shokëve, bashkëluftëtarëve, të gjithë këtu dashamirëve që jeni të pranishëm, na ka kthyer edhe neve ajo dhëmbje. Por jemi ballhapur, jemi edhe krenar që e kemi pasur Ramizin, bashkëluftëtar, bashkëluftëtar, për lirinë e dhëmbjes. Duhet të jemi të sigurt se vetëm me idealet që i ka pasur Ramizi për lirinë e trojës shqiptare, vetëm ashtu ndërtohet e ardhmja e një vendi, e një shteti, e një populli. Kisha pasur dëshirë se me praninë e tij na ka nderuar këtu, së pari Ramizin, por edhe neve të gjithë dhe familjen e Ramizit, bashkë luftëtarin e ditëve të para, Rasim Agushin, vetëm t'i thot dy fjalë. Të nderuara familje Kabashi, të nderuar bashkëluftëtarë Ramizit, të nderuar të pranishëm. Të flasësh për Ramizin, duhet të flasim me orë, me ditë, me javë, me muaj, ndoshta edhe me vite, kemë çka flasim për anët pozitive të tij. Andaj, ju bashkëluftëtarët dhe familja ti, njihni krenar, sepse Ramizi ka qenë një djalë i cili nuk ka ditë me kursy vetën as jetën për të sjellë liri të tjerë. Andaj, i letë i qoftë vëllëve Kosovës që është shumë e deshti, familjarve i qoftë krenaria gjithmonë në këto trojë. Andaj, edhe i herë, lavdi i qoftë jetës dhe veprës e Ramiz Kabashit. Faleminderit. E presim djalin e Ramizit Xhinin, të lutem gjë. Poezi për babën, po kalojnë ditët, po kalojnë muajt, por lëtët e mi, akoma nuk janë larguar. Kalojnë një vit, gjëtë pikë e len, por ende me kujtohesh, babi, në gjithë mendim. Ku mendoj që s'te kam pranë, zemra më mbushet plot me lavë, por ku mendoj si ishe ti, zemra më mbushet me krenari. Me ti mburëm gjithë fjali, po kërgaj qëfar ke bërti, po më mbyt mali të të përqafaj, po më mbyt mali zërin të në të dëgjaj, e kam të vështirë ta pranaj, që ti me nuk jetan, për dije gjithmon do të kujtaj, as njëherë nuk do të haraj, biret. Tri yl e kërë, vajzë e Ramizit. Të babi tim, ushtarit të liris, prej ditës që ike, kuptova se nuk ishte thjesht ikja jote. Ishte vdekja e këshillave jetësore për mua. Zgjohem çdo ditë me madh, me mungesën tënde, me mungesën e bisedave e mësimit për jetë. Shkollë e shkencë. Përurimet e një ditë të mbarë. Para çdo veprimi e vendimi, më mungon konfirmimi jot. Unë jetoj e rrugtoj, madh që më mësove ti. Kujtimi për ty do tjetë gjithmonë një burim i inkurajimit dhe forcë për mua. E pa mundur të mbyllet një ditë, pa të kujtuar e menduar. Njerëzit mbojnë mend vetëm fjalë të mira për ty, motivuese, inkurajuese, dashamirëse, për kontributin tënd e për virtytet shembullore që të kishe. Durimi nuk të sot skor, për guximin që kishe, për atë dheun, shkollën e moralin. Shpirti jot i bardhë, ushqiej vetëm e të mirat e vendit tonë. Prandaj, ushtari i dinjitetshëm nuk vdes kurrë, mbetet i pavdekshëm. Babu, të qoftë i lehtë dhe ju Kosovës, që e deshe shumë, e unë gjithmonë du të kujtoj me krenari, e jote e bitë.
zbulimin e Lapidarit do ta bëjnë Dafina, bashkëshortja e Ramizit, djali Gjini, vajza Trinka, vllai Avneu dhe bashkëluftëtari Rasim. Lavdishëm! Lavdishëm!